Sal Berishës. A di çka ka ndodhë kjo shpi? Ka ndodhë, s'po di çka me thonë, ma tepër mos ka qysh. Çka? Krejt familja u zhduk. Kush i ka vra? Serbët. Dini çka ka ndodhë në këtë shpi në këtë familje? Në këtë shpi ka ndodhë masakra ma e madhe, jo vetëm Suharekë, po në Kosovë. Se 23 anëtarë të kësaj familje janë masakruar, se jo të likuiduar, po të masakruar. A i din me emra? I di krejt me emra. Është Sedat Berisha, Bujar Berisha, edhe Nexhmedin Berisha, këta tre vllazër janë. Edhe Faton Berisha, ajo djali mixhës tina me nonën Fatimen, gruën s'ia di emnin, edhe një fëmi. Edhe nonën Sedatit e Bujarit edhe Nexhmedinit janë likvidun me fëmijë të tyre, emër për jau di tyre, vetëm 23 anëtarë kësaj familje janë likuidun, edhe 10 janë që familje që ti të shpia, 17 janë Kështu që 53 anëtarë të familjes Berisha janë në këto tri shpi të likuidun. Në këtë familje kanë ndodhë janë të vranë të mytun prej agresorit serb në 18 anëtarë familje prej kësaj shpije. U këtu i kanë vrarë shumë. Familjen e Nexhat Berishës i kanë vrarë krejt, ka shkuar vetëm gruja. Shyrete Berisha. Me 26 mars, në ora 12:20, policia serbe ka ardhë, jemi konë tonë familja tu nejtë bashkë, 25 anëtarë, edhe atëherë ato na kanë bërtit, dilni jashtë, e thirrën Bujarin, Bujar, dil, ku je, kur dul Bujari, këtu Bujarin menjëherë, vdekun ven e lanë, edhe na atëherë kemi fillu, edhe Kemi ikë në drejtim shpijes teme, gratë, burrat, fëmijët, gjithë tjerë. Atëherë burrat na i kanë ndalë aty te shpia. Na me gra dhe me fëmijë kemi ikë hala ma larg. Mas Bujarit e kanë marrë Nexhatin, e kanë kap për krahi edhe e kanë pru në qëtë venin këtu. Edhe i tha Nexhatit, i tha Nexhatit, ku i ki Amerikanët qëtash? Ku i ki Amerikanët në të vinë, tha në ta pshtojnë ty e jetën. Edhe veç i kanë thonë çoj durt përpjetë, atëherë Nexhati i ka çu durt përpjetë, edhe e kanë gjujt. Nexhatin ka ra menjëherë në tokë, kurse e, masanej e murën edhe Fatonin, por nona e Fatonit Fatimja e kapi Fatonin për dore dhe i tha, jo, jo, tha djalin tem, mos ma vrani, tha, vramni mua, Fatonin jo. Atëherë në këtë ven, Nona vet i dul Fatonit, përpara, ja kapi dy durt dhe i tha aty, i tha, mos ma vrani djalin, tha, vrani mu, djalin tem jo. Po ato me në ven e lanë edhe Fatimin e gjujtën edhe ata të dytë ranë bash në qëtë venin që të shtrit. Nexhati isha aty, Bujari ishte atje, atëherë unë Sedati, Sedati u konë që aty, edhe Sedati ishte një kamion i madh aty i sërbë, ai dashti me ikë Sedati anena, mirëpo ato bërtitshin ngajtën edhe e zunën Sedatin, e Sedati veç e kum ni një herë tu i thonë Sedati, për çka po na vritni, s'ju kemi bo kurgjo, na s'kemi kurrfar faj, tha ne të vinë, ne të vinë, Amerikanët juve ne t'ja pshtojnë jetën, Amerikanët ne të vinë, se ju tha, i keni majtë Amerikanët këtu ne të vinë, Amerikanët tash juve ne t'ju shpëtojnë. Edhe i thanë bujo, Sedatit hec, hajt shko merre vllain, si e ka kthy Sedati shpinën për mrapa shpis, menjëherë e kanë vra Sedatin, menjëherë. Atëherë tjetri ka ngajt, edhe e ka kap, se unë ishna aty ma poshtë në rrugë me fmi, e ka kap Nexhmedinin, mirëpo nusja Nexhmedinit edhe e ngajti si Fatimja dhe kapi Nexhmedinin për dore, tha, jo, jo, tha, burrin tem, s'kini me ma vra, mu vra, njaja ishte Shtatzanë, mujn e nan ishte, edhe pak kohë kish me lind. Tha, jo, jo, burrin tem mos ma vrani, tha, vramni mua, Nexhën jo. Mirëpo ato kanë gjujt, gjujtën, sa që kanë mujt kanë gjujt, veç kur e pash në, këtu në rrugë kish ra Nexhmedini, Nexhmedini kish ra në rrugë, përmyst, edhe Liria kish ra, edhe unë mendova që të dytë janë të vdekun. Pasanej kemi ik, Majlinda, Dafina, Altini edhe Majlinda Redonin e ka pas në krah, kanë ikë në këtë drejtimin knena, kurse unë me Herolindën kemi ikë knena. Në atë moment masi kemi ikë prej atjehit, qëtu krejt jemi konë tu, edhe për moment si erdh Liria më më thirrë, tha hajde në gjashuretin se baci Nexhat po të thirr, tha, se është i plagosën, dhe që e ka met gjallë, edhe thirri vjerrën e vet, tha nonë hec, tha se Xhexhi tha është tu vdek t'i ndihmojmë, Po unë i thash Lirisë, Liri nuk muj me ardhë, thash se s'muj me lanë fëmijët tash me metë edhe pa nana dhe pa babë. Në moment kanë ardhë kriminelat sërbë edhe na kanë thonë hyni, hyni mrena, shpejt mrena me automata dhe na krejt kemi hy këtu këtë kafiqin këtu. Ka qenë krejt me, me kalifa, me tavolina. Atëherë krejt jemi u, kanë thonë uli, uli, na mendum se do na çojnë dikun. Uli ka thonë, Edhe gjithë jemi ulë. Për moment, për një minut ka filluen, kanë fillu kriminelat me gjujt me... Menjëherë kanë fillu me automat, me kris, më duket një 20 minuta qështu, pa ndërpre, pa ndërpre, hiç kanë, kanë gjujt. Nuk e di, a veç një, a dy janë kon a tre. Nuk e di, nuk i kom pa se kemi ra gjithë për toke. E kisha djalin Altinin në krah. Një 20 minuta ma merr menja qështu ka zgjat, edhe atëherë ato janë largu. Janë largu, edhe atëherë kemi fillu na me, kom fillu une me çu kryet përpjetë me këqyrë kush është gjallë, kur e ktheva kryet përpjetë, Unë ishna këtu me Altinin, këtu ish Majlinda, me Redonin djalin tem të voglin, Sebahati me dy fmi, Flora ish. Atëherë Majlinda më thirri, tha, oj mami, tha, oj mami, tha, që tha Herolinda, ku, Herolinda, tha, na paska vdek, tha. Kur e ktheva unë kryet për mrapa çka me pa Herolinda jeme kish ra, kështu përmys, I kish dalë krejt, i kishin dalë plumat, ma merr menja një 7-8 pluma ishin kon, e kish këput në shpinë. O, thash mira nona, thash çka ka me bo, kur Vjollca për këtu ujtë më thirri, tha, oj Shyrete, tha, këqyrma Dafinën teme, tha, qysh po më gjimon. Kur e ktheva kryt edhe njëherë përpara, kur e pash Dafinën e bukur, i shtri edhe gjemojke, ah, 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 thash Vjollcë, çka na paska gjetë. Majlinda tha, oj mami, tha, çka bojna, thash, oj mami, thash, kuku për neve, thash, nashta na pshtojna, thash, shuni, shuni. Atëherë edhe Sebahati m'u drejtu, tha, oh, inxha Shyrete, tha, çka na gjet, çka bojmë. O, thash, a i ki fmi, tha, o, po fmi një kam, tha, po e krejt janë tu na mytë. Tha, shuni, shuni, thash, se kena me pshtu, nashta shuni. Ato, si na nitën tu fol, prap erdhën. Prej aty të di, nuk, ushtimin mo nuk e kum ni se s'di, veç ma merr menja që me granata kanë gjujt veç njëherë kur e kum ni, Majlinda ka bë of, edhe njëherë Sebahati, kur e ktheva kryet çka me pa, Majlindës e kishin qatë gjysën e krejes kish met kështu, Redoni ulë shukon tu pish cucëll me tamën kish met, i ulë, e preka njëherë me kam një tro, nuk ra, qashtu veç kish met, krejt e kish mlu gjaki, kishin dalë krejt trut, Kur e këqyra edhe Sebahati kish pas gjysën e kresë dame kish ra qështu. Ismeti na, në këtë krajnë të njëna, Ismeti i plagosën kajke, lypke ujë, oj nëna time, thoke bima do ujë. Oj mami, bima do ujë, oj dëdaine, bre bima do ujë, oj jeta, bre bima do ujë, o mira, unë thesh na o birë, që as më muj me dhonë ujë, as kurgjo. Edhe një dy minuta qështu Ismeti kajti, lypi ujë edhe vdiq. Met vetëm Eroni, djali i vogël i Sebahatit 10 muj. Oh, a e kisha dhe këtu Lika ish, tha, dashna me marrë djalin, u mundova me çu krahin, po nuk muta me lujtë, se unë kish ra këtu me automat. E thash, oj Lika, bre, thash, s'ka të ma, bre, thash, veç pak dorën, thash, e bima djalin, thash, që tu, thash, nashta mjet që ky, thash, edhe që ky, bilem që të di. Atëherë aja u çu kadale edhe ma ngrehi djalin ma shtini këtu në mes kamve. Mirëpo djali prap filloi me kajt, prap ato hinën ma gjujtën prej atij ma mytën në vend djalin edhe këtu tej për tej granata më depërtoi. E pash që më vdiqën, vdiqën Flora kish vdek Vloriani, Shirinja, vetëm unë e Vjollca, edhe Driloni ish hala gjallë, edhe Edoni i Florës ish hala gjallë, edhe Hajdini ish hala gjallë me gjithë gruën e vet. Atëherë Hajdini tha, o, tha ju lutëm, tha, që tha sa doni pare ju jap, tha se vetëm unë me gruën teme, tha kum mbeti gjallë. Po ai t'i marrke edhe, edhe të holla t'i marrke edhe ta marrke shpirtin, se nuk ish shpirt. Atëherë fillun me na marrë edhe me na me gjutë në kamion kufoma, ka njo, ka njo, Altini veç një herë ka dalë më tha, oj mami, tha, ku janë bre dada, ku janë ato, tha, oj mami, që aty, që aty janë, nuk i tregova që krejt janë vdekun, s'është kërkush ma, veç unë e ti kemi metë, edhe Vjollca, krejt ne kanë Po thash, hajt mos ta tuti djalin, thash, thash bënë moj nonë se i vdekun, thash, kur të na qesin kamion, thash nona, thash të nxjerri prej aty. Po kur ma, ma hekën dorën, ma ngrehën djalin, kur ma çunë te dera njoni prej tynve në gjuhën serbe, tha, jo tha, hala merr frymë, hala tha merr frymë, atëherë, Veç një herë, një herë e kum ni Altinin, e kum ni një herë Altinin kur ka thonë, kur ka bo op, edhe e dita thash, oh, thash mira, unë thash ma mytën edhe Altinin, po prap, prap nuk besojsha, prap me shpresë, thosha mos Altinin e kam gjallë. Për një 2-3 minuta kështu krejt i kanë qitë në kamion edhe me një shpejtësi të madhe shumë, kamioni ka hecë, Unë e këqyra, thash mos pe shoh dikun Altinin, kur e lypa Altinin, e lypa kisha pas kështu përmi në kamion, Majlindën e kishna pas këtu, Sebahatja ke përfuni meje, unë për, përmi Sebahatin ishna, Majlinda ish këtu, Herolinda ish këtu, Flora, plot, Ismeti, Driloni, Ismeti, Dorentina, Vjollca, po më thot oj Shyreti, këqyre, thash oj Vjollcë, bre, thash na, ka, na kanë lonë pa asnjë. Thash po ty të paska met Gramozi, thash mu edhe Altinin ma paskan vra, thash s'ma paskan lonë asnjë. Këtu bash në qëtë vendin qëtu, e ka nalë ai krimineli kamionin e madh me 45 kufoma edhe një grue, vetëm ja kum ni zonin e asaj grues që i ka thonë gjuhën serbe djali jem, tha, a mbarove, tha, a kryte atë punë? Ai tha, po, po, non, tha, krejt në rregull, është e kryta. Hajti, tha, në gjuhën serbe, tha, streqan t'i kur. Atëherë Vjollca më tha, Shyreti, tha, a njoftë, tha, a po, a njëtë, tha, verën e Llazës, tha, shka, tha, o, thash Vjollcë, thash, kuku për neve, çka na banën. Edhe e kanë vazhdu kamionin me një shpejtësi shumë të madhe. Se e ka po qika. Se e kom çu me ma blej paqet duhan, e ka të po qika. Po bo tha një gru këse për kamionit, Dirë tha, kur jëm dol, kish pas kthyer një 17 metra zhag ka ardhë deri këtu, Kur jam dalë, kom pa të shlinën midis asfaltit që. Përafërsisht qëtu o kom. Kokër shmine që shkonën, e shtrime, edhe o ndihmonën vllazën. Unë edhe jam konë smut, tha, këtë familjen, tha, kam tha në kamion. Kamioni e konë me cërvat sëri. Për Shyrete Berishën për të kallëzoj. Unë kom, jam konë 30 metre larg prej asfaltit kryesor. Ka tami me një cera cari. Edhe kom shumë shpejt të shku. Për asfalti, unë kom menu që najloni ju ka vesh për mas. Kur ka ardhë kryesore që to, Suretja ka këcy. Prej tamit në asfalt. Edhe ka shku bagi për asfalti zhag. Mirë po s'i kom njeh në atë moment s'kom pasë në resat. Unë jam konë habitur dhe nda pej sekletit, as kom menu që ka autoblind, as që ka pizgaver. Unë të nga të menu qysh me kap. Atëherë kom shti dy durt në setla, edhe kemi ngrenë, edhe shoku u këtoj katunit edhe uka, Djali Shabanit, këtu e arsa me dramë, i ka hapë dyert në hala pa mrri të dyert. Që timi pej policies ma të tje. Kjo edhe për lip ujë. Unë ujë nuk guxesha me dhonë. Po, unë pe pyti, ma si habit, jo tha ma mirë se ti. Atëherë mu më plasi vaj, edhe për hatë ujë, ujë nuk guxesha me dhonë, se ku e këtu gjaku. Edhe kështu jam aizën këtu, shumë shpellë e madhe. E atëherë shpi në shpi, një gjashtë shpi kemi hi ma thella një nej. Atëherë shoku Ukë e ka marrë dramën, e vetë, edhe Agimi, e kanë shti në dramë, e kanë shku buka, pjene, e kanë dhoqë i madhë, shumë dhoqë që konë. Atëherë drama u prish, u thy drama, nuk po hec mo. Traktorin, E kemi kapën, e kemi qitë tek deri në Grekos. Grekos më edhe nihma. Edhe sot, po më vjen mirë që ka pështu. Prej fshatit Letogllavë me morën ato njerëz dhe më kanë çu në fshatin Grikovc, ku aty ma kanë dhonë edhe ndihmën e parë. Ndërkohë ka ardhë dhe ushtari Latif Ramadani, Me shokun e vet Lulzimin, më kanë marrë me kerr dhe prej fshatit Grikoc më kanë pru këtu në fshatin Budakovë, këtu ishte edhe spitali i ushtrisë dhe doktor Ibishi m'ka operu dhe këtu ma kanë shpëtu jetën. Jem shku me vajzat mija, po edhe me ushtarë Kemi shku, kemi marrë pi spitalit, se grana time të maja s'mujtë me, me qëndru mo në spital. E kemi pru ka në një javë dhe ditë që tonë në shpinë tonë, sa kemi mujtë e kemi bo izmet. Pej këtu që janë dalin, dalin për male, janë nisë me kolonë me shku për Shqipëri, ma të tjerë nuk di shka me thonë. Unë kërkoj kthim në shtëpinë time. Sie möchten reingehen, weil das Haus gehört mir. Möchtest du reingehen, weil das Haus gehört dir? Ja. Äh, da habe ich jetzt keine Informationen über das Haus ihr gehört. Ich kenne sie überhaupt nicht, die Dame. Thot unë nuk ju njoh juve fare, nuk kam informata se ju takon juve kjo shtëpi. Ose dhe e parë kur ka ardhë, une ju kum shërby me kafe, me të gjitha, e kemi prit shumë mirë edhe kemi bo kontratën bashkë. E tash, qysh u baja që nuk është kjo shtëpi e jemja? Also ich kann, ich kann darüber keine Auskunft geben, weil ich die Verträge nicht gemacht habe und weil ich die Rechtslage dieses, dieses Objektes nicht genau kenne. Unë nuk kam mundësi t'ju jap kurrfar informata për këtë gjë, se unë nuk kam qenë aty kur është ba kjo kontratë. Po marrë me ju tregu që shtëpia është e jemja. E jemja është kjo shtëpi. Ja, aber ich bin da Also ich, ich gebe da keine Stellungnahme mehr zu ab. Ich habe das jetzt ganz klar gesagt. Abgesehen davon kann sie gerne das Haus besichtigen. Dieses Recht habe ich ihr eingeräumt. Und äh, wenn sie das jetzt machen möchte, auch mit der Presse, sind wir selbstverständlich gerne dazu bereit. Sepse unë jam i gatshëm nëse dëshironi ta vizitoni shtëpinë, unë këtë gjë veç e kam sqaru, që ju mundeni me marrë me, me kujtimet e familjes teme, për ata ku marrë, në shtëpi teme ku marrë. Also deswegen bin ich auch gekommen, damit ich auch ein bisschen meine Erinnerungen zurück. Gjithë këto punëtor këtu që punojnë, gjithë këto punëtor, gjithë këtë njerëzimin përreth, pyetni që kjo shtëpia është e jemja. E nëse doni edhe një fëmijë 5 vjeçar merrni edhe pyetni, kush ka jetu në këtë shtëpi edhe kish më ju tregu, që këtu ka jetu Nexhati, Majlinda, Herolinda, Altini, Redoni, edhe nona aty në Shyretja që ku me sot vet, edhe ju Edhe ju doni tash mu, më më qitë në rrugë, më më thonë që nuk është shtëpia juaj. Gut, aber Frau Berisha hat ja nun auch die Rechtslage eindeutig und verstehen da, glaube ich, klären lassen. Und wurde also eindeutig gesagt, dass dieses Haus nicht ihr gehört. Po të veç unë sa jam i informum, ju në Prishtinë veç jeni interesu rreth çështjes pronësisë, edhe atje ju kanë thënë se thonë përfundimisht është Jo, jo, në Prishtinë thuj, nuk kam bisedu ma askënd. Vetëm kam shku, jam lajmëru që kam qësi problemi, edhe ato më kanë thënë, nuk na intereson problemi juaj. Problem habe, und in Pristina ist nicht gesagt worden, also das ist Kërkush nuk më ka thirrë, me kërkan nuk kam bisedu. Aber ich habe mit niemandem drüber gesprochen und es hat niemand festgestellt, dass es E unë për ato jam këty, nuk muj mo me nejt rrugëve. A nëse ju thoni, unë do ta marr një shator, do ta qes atje në skejt, në oborrin tim edhe që aty do të rri tash në shtëpinë e fëmijëve të mi. Ja, dann werde ich also ein, ein Zelt nehmen und hier also im Tjetër rrugdalje unë nuk kam. S'kam tjetër rrugdalje. S'muj kërkun tjetër me nej, përveç në shtëpi teme. Ich kann es ja nicht irgendwo anderes Das nehmen, muss, außer in meinem das muss Haus. ich aber nun wirklich mit Ihrer Familie abklären, dafür sind wir nicht zuständig. Thët, këtë gja ju duheni ta zgjedhni me familjen e juj, për këtë gja nuk jemi ne kompetent. Familjen teme ma ka myt Millosheviqi, vetëm kjo shtëpi më ka myt. Also meine Familie hat Nuk kam Millosheviqin tjetër kam gebracht, për familjes. Außer diesem S'kam. Sie hat die Qysh nuk është siti që të e këtë kish në vete ju që e në kish mirë. S'ta ke. Nga një orë, sa kesh të ju. Kish, kish, ora, po S'ka pas as gjysë ore me djalin e vogël që kesh të ty. Ilëm të më kish mjetë që ajnë nashtë s'kishin mujtë që shtu më më qitë në rrugë. Nuk kish mujtë kërkush më thonë që sa shpia jote. Jotja, jotja shpia. Qetësoju një tro, qetësoju një tro, se kjo punë të fillot. Fillot, hiq më s'ki gajle. Kur fillot mu veç edhe pak u mbynë edhe më mdalë me. Veç edhe një tro më mbynë. Që ato ruj, sa të mujsh që ato ruj. Më boll kum pa 50 vjet në sytë i mi, i, i kanë, krejt mi kanë myt, kanë jo, kanë jo. 50 vjet. Po pas na metë. Vetë sa për mi kujtu ato dhe nuk më lonë, edhe mrena me ijën. Mi jam këqyra as teshat e tyne që kanë metë as fotografit, as... Fotografit i mora për shtëpisë, e thonë shtëpia nuk është e jote, s'di çka u bë tutje. Jena të masu, kema të Atë mire, nona, mira, mirë që s'po më shkosh në shkollë. Mira, nona, që më ke do të shumë, të mirë, mira, nona. Më pas kanë bukë dhe lapsat, mira, nona. Mira, nona, për të stonin ta, që i ka jetë. E atë në më thot nuk është shtëpia jote shko ku dush. Po nuk kam ku me ime, nuk kam ku me kajt. pregatitën, me ta festu ditëlindjen, djali jem. Po qoj, këqër, që që ka met mami në rrugë. Nuk ka mami juj, ku me ju kajt, s'ka mami juj, ku me ju vajtu. Nuk ka mami juj, ku me prit shoqet e veta. Kaloi një vit që ende kufomat e fëmijëve të mi nuk janë gjetë, thojnë se janë dikun në një vorr masiv, por ende nuk di asgjo për fëmijët e mi. Të nderuar teleshikues, kjo ishte e tëra që kishim zgjedhur për ju sante. Ne do rishihemi prapë të martën e ardhshme. Deri atëherë, natën e mirë shqiptarë kudo që jeni, natën e mirë sidomos ju të dashur mërgimtarë që na ndiqni përmes valëve të Radio Televizionit të Kosovës. Natën e mirë. Das ist ganz klar gesagt. Abgesehen davon kann sie gerne das Haus besichtigen. Dieses Recht habe ich ihr eingeräumt. Und äh, wenn sie das jetzt machen möchte, auch mit der Presse, sind wir selbstverständlich gerne dazu bereit. Sepse unë jam i gatshëm nëse dëshironi ta vizitoni shtëpinë, unë këtë gjë veç e kam sqaru, që ju mundeni me marrë me, me kujtimet e familjes teme, për ata ku marrë, në shtëpi teme ku marrë. Also deswegen bin ich auch gekommen, damit ich auch ein bisschen meine Erinnerungen zurück. Gjithë këto punëtorë këtu që punojnë, gjithë këto punëtorë, gjithë këtë njerëzimin përreth, pyetni që kjo shtëpia është e jemja. E nëse doni edhe një fëmijë 5 vjeçar merrne dhe pyetni, kush ka jetu në këtë shtëpi dhe kish me ju tregu, që këtu ka jetu Nexhati, Majlinda, Herolinda, Altini, Redoni, edhe nona aty në Shyretja që ku met sot vet, edhe ju Edhe ju doni tash mu më më qitë në rrugë, më më thonë që nuk është shtëpia juj. Gut, aber Frau Berisha hat ja nun auch die Rechtslage eindeutig in Pristina, glaube ich, klären lassen. Und ihr wurde also eindeutig gesagt, dass dieses Haus nicht ihr gehört. Po thotë veç unë sa jam i informum, ju në Prishtinë veç jeni interesu rreth çështjes pronësisë, edhe atje ju kanë thënë se thonë përfundimisht është Jo, jo, në Prishtinë nuk kam bisedu ma askënd. Vetëm kam shku, jam lajmëru që kam qësi problemi, edhe ato më kanë thënë nuk na intereson problemi juj. Und in Pristina ist nicht gesagt worden, also das ist Kërkush nuk më ka thirrë, me kërkan nuk kam bisedu. Aber ich habe mit niemandem drüber gesprochen und es hat niemand festgestellt, dass es E unë për ato jam këty, nuk muj mo me nejtë rrugëve. A nëse ju thoni, unë do ta marr një shator, do ta qes atje në skejt, në oborrin tim edhe që aty do të rri tash në shtëpinë e fëmijëve të mi. Dann werde ich also ein. Ein Zelt nehmen und hier also im Tjetër rrugdalje unë nuk kam. S'kam tjetër rrugdalje. S'muj kërkun tjetër me nejt, përveç në shpi teme. Ich kann es ja nicht irgendwo anderes Das nehmen, muss, außer in ich, meinem das muss ich Haus. aber nun wirklich mit Ihrer Familie abklären, dafür sind wir nicht zuständig. Thot këtë gjë ju duheni ta zgjedhni me familjen e juaj, për këtë gjë nuk jemi ne kompetent. Familjen teme ma ka myt Millosheviqi. Vetëm kjo shpi më ka myt. Also meine Familie hat Nuk kam tjetër kam prej familjes. Außer diese S'kam. Sie hat die Möglichkeit, Qysh nuk është siti që të këtë kish në vetë ju që ajnë kish mirë. S'ta ke. Para një orëve sa keshte ju. Kish, kish, ora, po S'ka pas as gjysë ore me djalin e vogël që keshte ty. Filëm të më kish mjetë që ajnë nashtë s'kishin mujtë që shtu më më qitë në rrugë. Nuk kish mujtë kërkush më thonë që sa shpia jote. Jotja, jotja shpia. Qetësoju një tro, qetësoju një tro, se kjo punë kthjellohet. Kthjellohet, hiq më s'ki gajle. Kur thjellohet mu veç edhe pak u mbynë edhe më mdalë me. Veç edhe një tro më vynë. Që ato ruj, sa të mujsh që ato ruj. Boll kum pa 50 vjet në sytë i mi i, i kanë krejt mi kanë myt, kanë jo, kanë jo. 50 vjet. Po pas na mete. Veç sa për mi kujtu ato dhe nuk më lon edhe mrena me ijën. Mi javë këqyra as teshat e tyne që kanë met as fotografit as. Fotografit i mora për shtëpisë, e thonë shtëpia nuk është e jote, s'di çka u bërë të që. Jena të masu, kema të që. Aty në kujna që ke shpia, më? Kjo e Faton Berishës. A di çka ka ndodhur kjo shtëpi? Ka ndodhë, s'po di çka me thonë, ma tepër mos ka qysh. Shka? Krejt familja u zhduk. Kush i ka vra? Serbët. Dini çka ka ndodhur me këtë shtëpi me këtë familje? Në këtë shpi ka ndodhë masakra ma e madhe, jo vetëm Suharekë, po në Kosovë. Se 23 antarë që kësaj familje janë masakruar, se jo të likuidur, po të masakruar. A i din me emra? I di krejt me emra. Është Sedat Berisha, Bujar Berisha, edhe Nexhmedin Berisha, këta tre vllazën janë. Edhe Faton Berisha, ajo djali mixhës tina me nonën Fatimen, gruën që e emnin, edhe një thëmi. Edhe nonën Sedatit e Bujarit edhe Nexhmedinit janë likvidun me thëmi të tyre, emër për jau gjithë, vetëm 23 antarë kësaj familje janë likuidun, edhe 10 janë që kësaj familje që të të shpia, 17 janë, kështu që 53 antarë të familje Berisha janë në këto tri shpit likuidun. Me këtë familje kanë do janë të vranë të mytën prej agresorit serb në 18 antarë familje kësaj shpije. Këtu i kanë vrarë shumë. Familjen e Nexhat Berishës i kanë vrarë krejt, ka shkuar vetëm gruaja. Shyrete Berisha. Me 26 mars, në ora 12:20, policia serbe ka ardhë, jemi konë tonë familja tu nejtë bashkë, 25 anëtarë, edhe atëherë ato na kanë bërtit, dilni jashtë, e thirrën bujarin, bujar, dil, ku je, Kur dul bujari, këtu bujarin menjëherë, vdekun ven e lanë, edhe na atëherë kemi fillu, edhe kemi ikë në drejtim shpijes teme, gratë, burrat, fmijt, gjithë tjerë, atëherë burrat na i kanë nalë aty te shpia, na me gra dhe me fmi kemi ikë hala ma larg. Mas bujarit e kanë marrë Nexhatin, e kanë kap për krahi, edhe e kanë pru në qëtë venin këtu, edhe i tha Nexhatit, I tha Nexhatit, ku i ki Amerikanët tash? Ku i ki Amerikanët në të vinë, tha në ta pshtojnë ty e jetën. Edhe veç i kanë thonë çoj durt përpjetë, atëherë Nexhati i ka çu durt përpjetë. Edhe Sebahati m'u drejtu, tha, oh, inxha Shyrete, tha çka na gjet, çka bojmë. O, thash, a i ki fmi, tha, o, po fmi një kam, tha, po krejt janë tu na myt. Tha, shuni, shuni, thash, se kena me pshtu, na është shuni. Ato, si na nitën tu fol, prap erdhën. Prej aty të di, nuk, ushtimin mo nuk e kum ni se s'di, veç ma merr menja që me granata kanë gjujt veç një herë kur e kum ni, Majlinda ka bë of, edhe një herë Sebahati, kur e ktheva kryet çka me pa, Majlindës ja kishin qa gjysën e krejes kish met kështu, Redoni ulë shukon tu kish cucëll me tamel kish met, i ulë, e preka një herë me kam një tro, nuk ra, që ashtu veç kish met, krejt e kish mlu gjaki, kishin dalë krejt trut, Kur e këqyra edhe Sebahati kish pas gjysën e kresë dame kish ra qështu, Ismeti na, në këtë krajnë të njëna Ismeti i plagosën kajke, lypke ujë, oj nëna time, thoke bima do ujë, oj mami, bima do ujë, oj dëdaine, bre bima do ujë, oj jeta, bre bima do ujë, o mjera unë thesh na o birë, që ja s'po muj me dhonë ujë, as kurgjo. Edhe një dy minuta qështu Ismeti kajti, lypi ujë edhe vdiq. Met vetëm Eroni, djali i vogël i Sebahatit 10 muj. Oh, a e kisha dhe këtu Lika ish, tha, dashna me marrë djalin, u mundova me çu krahin, po nuk muta me lujtë, se unë kish ra këtu me automat. E thash, oj Lika, bre, thash, s'ka të ma, bre, thash, veç pak dorën, thash, e bima djalin, thash, që tu, thash, nashtu mjetë që ky, thash, edhe që ky, bilem që të di. Atëherë aja u çu kadale edhe ma ngrehi djalin ma shtini këtu në mes kamve. Mirëpo, djali prap filloi me kajt, prap ato hinën, ma gjujtën prej atjit, ma mytën në vend djalin, edhe këtu tej për tej granata më depërtoi. E pash që më vdiqën, vdiqën, Flora kish vdek, Vloriani, Shirinja, vetëm unë e Vjollca, edhe Driloni ish hala, hala gjallë, edhe Edoni i Florës ish hala gjallë, edhe Hajdini ish hala gjallë me gjithë gruën e vet. Atëherë Hajdini tha, o, tha ju lutëm, tha, që tha sa doni pare ju jap, tha se vetëm unë me gruën teme, tha kum mbeti gjallë. Po ai t'i marrke edhe, edhe të holla t'i marrke edhe ta marrke shpirtin, se nuk ish shpirt. Atëherë fillun me na marrë edhe me na me gjutë në kamion, kufoma, ka njo, ka njo, Altini veç një herë ka dalë më tha, oj mami, tha, ku janë bre dada, ku janë ato, tha, oj mami, që aty, që aty janë, nuk i tregova që krejt janë të vdekun, s'asht kërkush ma, veç unë e ti kemi met, edhe Vjollca, krejt ne kanë mytë. Po thash, hajt mos ta tuti djalin, thash, thash banu moj nonë si i vdekun, thash, kur të na qesin kamion, thash, nona, thash, të nxjerri pi aty. Po kur ma, ma hekën dorën, ma ngrehën djalin, Kur ma çunë te dera njoni prej tynve në gjuhën serbe tha, jo tha hala merr frymë, hala tha merr frymë, atëherë veç një herë, e, një herë e kum ni Altinin, e kum ni një herë Altinin kur ka thonë, kur ka bo op, edhe e dita thash, oh, thash mira, unë thash ma mytën edhe Altinin, po prap, prap nuk besojsha, prap me shpresë thosha mos Altinin e kam gjallë. Për një 2-3 minuta kështu krejt i kanë qitë në kamion edhe me një shpejtësi të madhe shumë, kamioni ka hecë. Unë e këqyra, thash mos pe shoh dikun Altinin, kur e lypa Altinin, e lypa kisha pas kështu përmi në kamion, Majlindën i kishna pas këtu, Sebahatja ke përfuni meje, unë për, përmi Sebahatin ishna, Majlinda ish këtu, Herolinda ish këtu, Flora, plot, Ismeti, Driloni, Ismeti, Dorentina, Vjollca, po më thot oj Shyreti, këqyre, thash oj Vjollcë, bre, thash na, ka, na kanë lonë pa asnjë. Thash po ty të paska met Gramozi, thash mu edhe Altinin ma paskan vra, thash, s'ma paskan lonë asnjë. Këtu bash në qëtë vendin qëtu, e ka nalë ai krimineli kamionin e madh me 45 kufoma edhe një grue, vetëm ja kum ni zonin e asaj grues që i ka thonë gjuhën serbe djali jem, tha, a mbarove, tha, a kryte atë punë? Ai tha, po, po, non, tha, krejt në rregull, është e kryta. Hajti, tha, në gjuhën serbe, tha, streqan t'i kur. Atëherë Vjollca më tha, Shyreti tha, a njoftë, tha, a po, a njëtë, tha, verën e Lazës, tha, shka tha, o, thash Vjollcë, thash kuku për neve, çka na banën, edhe e kanë vazhdu kamionin me një shpejtësi shumë të madhe. Se e ka po qika, se e kom çu me ma blej pa qetë të hanë, e ka po po qika. O bo, tha një gru këse për kamionit, Dirë, tha, kur jëm dalë, Kish pas kthyer një 17 metra zhag ka ardhur deri këtu. Kur jam dalë kom pa shlinën midis asfaltit që. Përafërsisht qëtu o konë. Kokër shpinës e shkonën, e shtrime, edhe o ndihmonën vllazën. Unë edhe jam konë smut, tha, këtë familjen, tha, kam tha në kamion. Kamioni konë me cërot sarit. Për Shyrete Berishën për të kallzoj. Unë i kom, jam konë 30 metre larg prej asfaltit kryesor. Ka tami me një cera cari. Edhe kom shumë shpejt të shku. Për asfalti, unë kom menu që najloni ju ka vesh për mas. Kur ka ardhë kryesore që to, Shyretja ka këcy. Prej tamit në asfalt. Edhe ka shku bagi për asfalti zhag. Mirë po s'i kom njeh në atë moment s'kom pasë në sot. Unë jam konë habitë në dhe pej sekletit, as kom menu që ka auto blind, as që ka pizgaver. Unë të nga të menu qysh me kap. Atëherë kom qit dy durt në setla, edhe kemi ngrenë, edhe shoku u këtoj katunit edhe uka, Djali Shabanit, këtu e arsa me dramë, i ka hapë dyert në hala pa mrri të dyert. Që timi pej policies, ma të tje. Kjo edhe po lyp ujë. Unë ujë nuk guxojsha me dhonë. Po, unë pe pyti, ma si habit, jo tha ma mirë se ti. Atëherë mu më plasi vaj, edhe po thotë ujë, ujë nuk guxojsha me dhonë, se ku e këtu gjaku. Edhe kështu e ma izën këtu, shumë shpellë e madhe. E atëherë shpi në shpi, një gjashtë shpi kemi hi ma thella një nej. Atëherë shoku Ukë e ka marrë dramën, e vetë, edhe Agimi, e kanë shti n'dramë, e kanë shku buka, e kanë dhoq i madh, shumë dhoq që konë. Atëherë drama u prish, u thy drama, nuk po hec mo. Traktorin, e kemi kapën, e kemi qitë tek deri në Grejkoc. Grejkoc më edhe nihma, edhe sot, po më vjen mirë që ka pështu. Prej fshatit Letogllavë me morën ato njerëz dhe më kanë çu në fshatin Grikovc, ku aty ma kanë dhonë edhe ndihmën e parë, ndërkohë ka ardhë dhe ushtari Latif Ramadani me shokun e vet Lulzimin, më kanë marrë me kerr dhe prej fshatit Grikoc më kanë pru këtu në fshatin Budakovë, këtu ishte edhe spitali i ushtrisë dhe doktor Ibishi m'ka operu dhe këtu ma kanë shpëtu jetën. Jem shku me vajzat mija, po edhe me ushtarë. Kemi shku, kemi marrë pi spitalit, se granatimet maja s'mujti me, me qëndru mo në spital. E kemi pru ka një javë dhe ditë që tonë në shpinë tonë, sa kemi mujtë e kemi bo izmet. Pej këtu që janë dalin, dalin për male, janë nisë me kolonë me shku për Shqipëri, ma të tje nuk di shka me thonë. Unë kërkoj të ju shpinë time. Sie möchte reingehen, weil das Haus gehört mir. Möchte reingehen, weil das Haus gehört dir? Ja. Äh, da habe ich jetzt keine Informationen darüber. Das Haus ihr gehört, ich kenne sie überhaupt nicht, Dame. Thotë unë nuk ju njoh juve fare, nuk kam informata se ju takon juve kjo shtëpi. OSBE e parë kur ka ardhë, une ju kum shërby me kafe, me të gjitha, e kemi prit shumë mirë edhe kemi bo kontratën bashkë. E tash, qysh u baja që nuk është kjo shtëpi e jemja? Also ich kann, ich kann darüber keine Auskunft geben, weil ich die Verträge nicht gemacht habe und weil ich die Rechtslage dieses, dieses Objektes Unë nicht vjen genau keq, por unë kenne. nuk kam mundësi t'ju jap kurrfarë informata për këtë gjë, se unë nuk kam qenë aty kur është ba kjo kontratë. Po marrë me ju tregu që shtëpia është e jemja. E jemja është kjo shtëpi. Ja, Und aber abgesehen, ich bin da ab, also ich, ich gebe da keinen Stadt. Edhe e kanë gjujt. Nexhatin ka ra menjëherë në tokë, kurse e, masani e murën edhe Fatonin, por nona e Fatonit Fatimja e kapi Fatonin për dore dhe i tha, jo, jo, tha djalin tem, mos ma vrani, tha, vramni mua, Fatonin jo. Atëherë në këtë ven, nona vet i dul Fatonit, përpara, ja kapi dy durt dhe i tha aty, tha, mos ma vrani djalin, tha, vramni mu, djalin tem jo. Po ato me në ven e lanë edhe Fatimin e gjujtën edhe ata të dytë ranë bashkë në qëtë venin që të shtrit. Nexhati isha aty, Bujari ishte atje, atëherë unë Sedati, Sedati u konë që aty edhe Sedati ishte një kamion i madh aty i sërbë, ai dashti me ikë Sedati anena, mirë pa ato bërtitshin ngajtën edhe e zunën Sedatin, e Sedati Veç e kum ni një herë tu i thonë Sedati, për çka po na vritni, s'ju kemi bo kurgjo, na s'kemi kurrfar faj. Tha, ne të vinë, ne të vinë, Amerikanët juve ne t'ja pshtojnë jetën, Amerikanët ne të vinë. Se ju, tha, i keni majtë Amerikanët këtu ne të vinë, Amerikanët tash juve ne t'ju shpëtojnë. Edhe i thanë bujo, Sedati të hec, hajt shko merre vllain, si e ka kthy Sedati shpinën për mrapa shpis, menjëherë e kanë vra Sedatin, menjëherë. Atëherë tjetri ka ngajt, edhe e ka kap, se unë ishna aty ma poshtë në rrugë me fmi, e ka kap Nexhmedinin, mirë po nusja Nexhmedinit edhe aja ngajti si Fatimja dhe kapi Nexhmedinin për dore, tha, jo, jo, tha, burrin tem, s'kini me ma vra, mu vra, njaja ishte shtatzanë, mujn e nonë ishte, edhe pak kohë kish me lind. Tha, jo, jo, burrin tem mos ma vrani, tha, vramni mua, Nexhën jo. Mirë po ato kanë gjujt, gjujtën, sa që kanë mujt kanë gjujt, veç kur e pash në, këtu në rrugë kish ra Nexhmedini, Nexhmedini kish ra në rrugë përmyst edhe Liria kish ra, edhe unë mendova që të dytë janë të vdekun. Pasane kemi ik, Majlinda, Dafina, Altini edhe Majlinda Redonin e ka pas në krah, kanë ik në këtë drejtimin knena, kurse unë me Herolindën kemi ik knena. Në atë moment masi kemi ik prej atjehit, qëtu krejt jemi konë tu, edhe për moment si erdh Liria më më thirrë, tha hajde në gjashurete se baci Nexhat po të thirr, tha, se është i plagosën, dhe qaj ka met gjallë, edhe thirri vjerrën e vet, tha nonë hec, tha se Xhexhi, tha është tu vdek t'i ndihmojmë, Po unë i thash Lirisë, Liri nuk muj me ardhë, thash se s'muj mi lanë fëmijët thash me metë edhe pa nonë edhe pa babë. Në moment kanë ardhë kriminelat sërbë edhe na kanë thonë hyni, hyni mrena, shpejt mrena, me automata dhe na krejt, kemi hy këtu këtë kafiqin këtu, ka qenë krejt me, me kalifa, me tavolina, atëherë krejt jemi u, kanë thonë uli, uli, na mendum se do na çojnë dikun, uli ka thonë, Edhe gjithë jemi ulë. Për moment, për një minut ka filluen, kanë fillu kriminelat me gjujt me... Menjëherë kanë fillu me automat, me kris, më duket nja 20 minuta qështu, pa ndërpre, pa ndërpre, hiç kanë, kanë gjujt. Nuk e di, a veç një, a dy janë kon a tre. Nuk e di, nuk i kom pa se kemi ra gjithë për toke. E kisha djalin Altinin në krah. Një 20 minuta ma merr menja qështu ka zgjat, edhe atëherë ato janë largu. Janë largu, edhe atëherë kemi fillu na me, kom fillu une me çu kryet përpjetë me këqyrë kush është gjallë, kur e ktheva kryet përpjetë, Unë ishna këtu me Altinin, këtu ish Majlinda me Redonin djalin tem të voglin, se Bahati me dy fmi, Flora ish. Atëherë Majlinda më thirri, tha, oj mami, tha, oj mami, tha, që tha Erolinda, tha, Erolinda, tha, na paska vdek, tha. Kur e ktheva unë kryet për mrapa çka me pa Erolinda jeme kish ra, kështu përmys, I kish dalë krejt, i kishin dalë plumat, ma merr menja një 7-8 pluma ishin kon, e kish këput në shpinë. O, thash mira nona, thash çka ka me bo, kur Vjollca prej këtu të më thirri, tha, oj Shyhrete, tha, këqyrma Dafinën teme, tha, qysh po më gjimon. Kur e ktheva kryt edhe njëherë përpara, kur e pash Dafinën e bukur, i shtri edhe gjemojke, ah, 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 thash Vjollcë, çka na paska gjetë. Majlinda tha, oj mami, tha, çka bojna, thash, o mami, thash, kuku për neve, thash, nashta na pshtojna, thash, shuni, shuni. Atëherë.